Kjo Tolloviu krijua djete qendra e kulturës Recep Mitrovica në Mitrovic, në të cilën po zhvillohet procesi i vaksinimit. Mirë po, situata nga dje, dalon me atë sot. Aty nuk u pare ndigjati qytetarve që presin për të vaksinuar. Përgjecia e vaksinimit në këtë qendër, Shefkate Sulejmani, thot se situata është e menaxhueshme. Rallu ndonë për shambull që të bohën Tolovi, kemi pjesë të ndonë, pjesën e fundit të qendrës, shkojnë do me thonë pjesëtarët e FSK-s, ndërsa qytetarëve i kemi liruar zonën e pritjes, mirë po normal, kur vjen një fluks, nëse është e para pame, do me thonë çdo 5 minuta, mirë po nëse vjen një fluks pak maj madh, normal që bohën, mirë po jo dhe kome ditë so, prap ka qene mena gjushme. Pavarësisht kësaj, disa qytetarë thonë se dje nuk patën mundësi vaksinimi për shkak të mungesës së vaksinave. Termine kemi pasë për dje, jemi orë dje në termin, kanë thonë nuk ka vaksina, edhe jemi orë sot prapë kemi marë vaksina. Kemi apliku, dje kemi orë për vaksin pas dite, por nuk ka pasë vaksina, kështu që kemi orë sot mëngjes edhe kemi marë. Por, Sulejmani tha se ata janë furnizuar me to. Dje kemi marrë një numër të dozave të vaksinës, dikon 3700 doza, do me thonë të cilat janë të mjaftushme për momentin. Kjo bëri që ata që erdhen të vaksinohen sot të mos presin gjatë. Po, termini këta posën, kujnë ardhën, ma shumë se 5, mund të shumë garo me pritë. Në këtë qendër, është planifikuar që brenda muajit të vaksinohen 18,000 banor, ndërsa brenda ditës deri në 600.